Ardit Hoxha, Euronews. Zoti President, në detyrën e kreut të shtetit të cilën ju e përfundoni në datën 24 korrik, ju keni bërë thuajse maksimumin sa i takon mbrojtjes së çështjes pra të butrintit. Keni kthyer dekretin, keni bërë dhe kërkesën për të ngritur një komision parlamentar. Nëse këto dy akte tuaja politike, le të themi, nuk merren parasysh nga parlamenti dhe majoranca socialiste vion me ligjin dhe me nismën e saj, ju keni në plan ndonjë akt qoftë politik apo juridik mbas 24 korrikut në mbrojtje të kësaj kauze? Qëndrimet e mia si president i Republikës kanë qenë shumë qarta në mbrojtje të trashëgimisë tonë kulturore dhe kombëtare, si çështja e teatrit, edhe çështja për cilin po diskutojmë. Unë besoj se relacioni është shumë solid, shumë i mirë argumentuar, edhe dëshiroj që për çështje kaq të rëndësishme, kuvendi të mos votoj symbyllur, por t'i hapi sy të mirë, dhe unë nuk kam asnjë arsye që të paragjikoj vendimarrjen e tij.